63 fëmijë ulën për herë të parë në bankat e shkollës në bashkinë Kolonjë. Drejtori i zyrës vendore arsimore Kolonjë, Virion Çaushi, bën me dije se pjesa më e madhe e këtyre fëmijëve janë tek shkolla Papa Kristo Negovani. Në të gjithë bashkinë për vitin shkollor 2021-2022 janë 910 nxënës të regjistruar, ndërsa në arsimin parashkollor janë 184 fëmijë nga 3 deri në 6 vjeç. Për sa i përket maturantëve, Çaushi shpreh se ka një rritje të lehtë të numrit, ndërsa për klasat e 10-ta që janë regjistruar ka një rënje dhe kjo për faktin e zgjedhjes nga ana e tyre të gjimnazeve profesionale në Korçë. Nga të parë uroj suksese gjithë fëmijëve të klasës parë që ulën në bankat e shkollës. Për si vjet në Bashkinë Kolonjë janë regjistruar 63 fëmijë në klasën e parë, ku pjesa më e madhe e fëmijëve është regjistruar tek shkolla Papa Kristo Negovani. Në gjithë Bashkinë Kolonjë të regjistruar për vitin mësimor 2021-2022 janë 910 fëmijë, të cilët ndjekin arsimin parauniversitar. Numri i maturantëve për vitin si vjet është një rritje të lehtë krahasuar me vitin që shkoi, ku në rang rrethi janë 87 maturantë. Ndërsa për klasat e 10-ta si vjet janë regjistruar 89 nxënës të klasave nga 95 që mbaruan arsimin vjeçar detyruar, janë regjistruar 89 nxënës. I pranishëm kryetari i bashkisë Serioni Saj ka uruar fëmijët e vegjël për rrugën e gjatë të dijes. Është etapa më e rëndësishme e jetës, dhe këtë e them për gjithë tashmë, jo vetëm për nxënësit e klasës parë. Është etapa më e rëndësishme e jetës tuaj, këta mësues dhe kjo godinë. Sa të sigurt të jeni hapat këtu, sa me seriozitet e keni me zimzënjen tuaj këtu, aq më të lehtë ja keni bërë vetes tuaj dhe familjes tuaj rrugën drejt jetës, arsimimit dhe formimit tuaj. Emocionet e fëmijëve kanë qenë të shumta, sidomos për ata që hyn në klasën e parë, ndërsa maturantët janë shprehur se duhet të kenë orare të plota mësimore për të kompensuar mungesën e gjatë për shkak të pandemisë. Unë bashkoj në klasë të parë dhe jam shumë e lumtur. Sante u ta iki në klasë të parë. Suksese. Shumë të lumtur që po i çojmë në rrugën e dijes për në klasë të parë dhe ju uroj të gjithëve shumë suksese. Suksese dhe të mësojnë sa më shumë. Në të gjithë bashkinë mësimi ka nisur normalisht dhe duke zbatuar kushtet anti-Covid.